Që ti ke bë atë që kam dëgju veshët e mi, unë një minutë s'do kisha fol me ty. Unë ta kisha ditë që ti ke bërë atë veprim aty, ti të kërkosh llogari për jetën e tjetrit, ti ti nisu nga vetja jote një herë. Ti kujdes mos bëhesh ti një baba që ai fëmija jot mos të dojë ta japi dorën. Kujdes ti mos bëhesh një baba që fëmija jot mos të dojë të të japi dorën. Kujdes ti, kujdes ti. Se ti duhet të jesh shembull perfekt, kujdes ti mos të bëhesh baba që fëmija jot mos të dojë të të japi dorën. Kujdes, sepse po e po po rrëshket edhe s'po e kupton. Po shkel në drast kalbur dhe me mua nuk të ecën. Unë do dashurohem, do flirtoj, do bëj ça të më dojë kokrra qejfi se jam 23 vjeç, nderin e familjes time nuk e shkel për asnjë moment. Ti thuj që je flirtuese, kam përdor për jo, jo, atë e the ti, o ti, o ti, atë e the ti, jo, në mënyrë absolute, në mënyrë absolute, gënjeshtare jam unë. Paktën jam gënjeshtare, po jam e vogël dhe më pranohet të gaboj. E kam për lojë ke thënë me mirë. Ti ça je? Ti je 40 vjeç dhe s'ke gjetë veten akoma? Ë? Ça je? Unë jam 23, jam mashtruse, jam flirtuse, jam e pabesë, jam e pandershme, jam gjitha ça thu ti? Ça thu ti? Prit se s'kam mbaru unë, ti flet kur du unë, jo kur dush ti. Ti çfarë je? Ti që je 40 vjeç dhe s'e di ku je. Ti që kërkon.